Zbuloi testamenti i Papa Franceskut. Ai u nda dje nga jeta në moshën 88 vjeçare, ndërsa në orën 20 u hap testamenti i lënë prej tij. Ai ka kërkuar që të varroset në Bazilikën Papale të Santa Maria Maggiore, po ashtu ka kërkuar një varr pa dekorime, duke ndjerë se fundi i jetës sime toksore po afrohet dhe me shpresë të patundur në jetën e përjetshme, dëshiroj të shpreh vullnetin tim vetëm në lidhje me vendin e varrimit tim. Uroj që udhtimi im i fundit toksor të përfundoj pikërisht në Bazilikën Papale të Shënmërisë së Madhe, ku shkova për lutje në fillim dhe në fund të çdo udhtimi apostolik për t'ia besuar qëllimet e mia nënës së papërlyer dhe ta falenderoj për kujdesin e saj të urtë dhe amnor. Kërkoj që varri im të përgatitet në kamaren e nefit ansor midis Kapela Paolina dhe Kapela Sforca të Bazilikës Papale të lartëpërmendur, siç tregohet në dokumentin bashkangjitur. Varri duhet jetë në tokë, i thjesht, pa dekorim të veçantë dhe me mbishkrimin e vetëm Franciscus. Shpenzimet për përgatitjen e varrit tim për të transferuar në Bazilikën Papale të Santa Maria Maggiore do të mbulohen nga një pamjerës, proces për cilin i kam dhënë udhëzimet e duhura Monsignor Rolandas Makrikas, komisioneri i jashtëzakonshëm i kapitullit liberian. Zoti u dhënë shpërblimin e merituar atyre që më kanë dashur dhe do të vazhdojnë të luten për mua. Vuajtjet që u bën të pranishme në pjesën e fundit të jetës sime ja ofrova Zotit për paqe në botë dhe vëllazëri mes popujve, thuhet në testament. Në po të njëjtën kohë u zbuluan edhe shkaqet e vdekjes së papës. Sipas ekspertizës mjeko-ligjore, Papa Francesku vdiq nga një goditje cerebrale. Goditja cerebrale e çoi në koma dhe dështim të pakthyeshëm të zemrës, thot Vatikani. Raporti vjen rreth mbi 12 orë pasi u njoftua për herë të parë vdekja e papës. Francesku vuante nga një sëmundje kronike e mushkërive dhe ju hoq një pjesë e njërës prej mushkërive kur ishte i ri. Çështjet shëndetësore munduan atë gjatë viteve të fundit të jetës së tij dhe ai u shtrua në spitalin Gemelli më 14 shkurt për një krizë të frymarrjes që u zhvillua në pneumoni të dyfisht. Kjo çoi në një qëndrim 38 ditor në spital, më i gjati i papatit të tij. Megjithatë, ai doli të dielën e Pashkëve, një ditë para vdekjes së tij, për të bekuar mijëra njerëz në sheshin e Shënpjetrit.